Ju po thoshët pak më përpara që të gjithë jemi përgjegjës. Është në fakt një përgjegjësim shumë i gjerë, duhet i marrim përgjegjësitë një nga një dhe të marrim ato përgjegjësi që na takojnë. A jemi gjithë përgjegjës? Është pyetja më saktë. Në një farë mënyrë të gjithë kanë përgjegjësitë e tyre, po të themi që jemi të gjithë përgjegjës e relativizojmë fajin. Përgjegjës rrethpar janë ata persona që kryen krimin, që janë dhe ky është një krim, pra nuk bëhet fjalë për dhun e tjere tjere, kjo është një krim i mirëfillt, pra për dhunimi është një krim nga më të rrezikshmit dhe nga më të ligët e shoqërisë. Nga ana tjetër, të parët që janë përgjegjës janë institucionet. Institucionet të cilat ne i paguajmë me taksat tona që të garantojnë sigurinë e fëmijëve tanë, që të garantojnë mirëqenien edhe sigurinë e jetës së gjithë secilit prej nesh. Më pas janë institucionet arsimore, të cilat kanë për detyrë edukimin, por edhe në një farë mënyrë edhe identifikimin e këtyre personave, të cilët mund të jenë kontingjent për të tilla gjëra. Është shumë e dhimbshme fakti që nuk diskutohet shumë, jo vetëm në këtë rast, po edhe në rastin e Kavajës në Shqipëri, në disa raste të tjera, që dhunuesit janë të mitur në vetvete. Pra janë fëmijë kriminal. Dhe kjo është gjëja më e tmerrshme. Se kur ne shohim pedofil të rritur, të cilët janë kriminal të një farë lloji, mund edhe të bashkëpunojmë me këtë gjë, por kur shohim që këta kriminal janë edhe ata vetë fëmijë, kjo tregon që në edukimin e tyre, në mënyrën se si ata e perceptojnë humanizmin, shoqërinë, vlerat, familjen, të drejtat e njerëzit, kanë një hendek të jashtëzakonshëm. E të lira ndjesë që të ndërpres. Fatkeqësi shoqëritë tona po krijojnë fëmijë kriminal duke mos investuar në mënyrë serioze tek vlerat, tek familja, tek edukimi, tek të gjitha këto gjëra të cilat më pas bëjnë fëmijë të cilët mund të jenë qytetarë të denjë dhe njerëz të denjë dhe jo të jenë kontingjent të krimit. Edlira, asnjë fëmijë nuk lindi keq, Edlira. Pra, ka duhet të cedoj diku problemi. Ju e thatë dhe shumë sakt madje që problemi duhet të ndarë, por gjithashtu duhet të thënë që nuk është aq e thjeshtë që t'ia delegoj problemin vetëm qenjes mashkullore. E thash dhe më parë, ne lindim nga një nën, lindim nga një femër, kështu që problemi duhet parë që në gjenezë mendoj unë. Pra, ju... Kemi dy prindër, çdo familje ka dy prindër. Kështu që, se temi gjithmonë tek nëna, prap fajn nuk e kam vajzat. Familja në vetvete si institucion ka një problematik e cila po shpërbëhet. Pra tek vlerat e familjes nuk po investohet në mënyrën e duhur. Dhe kur familja fillon dhe shpërbëhet çdo strukturë tjetër shoqërore, sepse familja është bërthama më e rëndësishme. Dhe ne kemi vite të tëra që thërrasim për investimin e duhur në familje, edhe nga ana e shoqërisë, edhe nga ana e institucioneve, sepse është familja bërthama në cilën këta njerëz formohen, krijohen dhe aty ku dështon familja. Sepse ka dhe familje që dështojnë, pa tjetër që ka familje që nuk kanë kulturën e mjaftueshme, nuk kanë kushtet e mjaftueshme. Mbetemi pak te kjo bërthamë, Moza. Janë institucionet arsimore, janë institucionet...